Janë optimist kandidatët për deputet e Lëvizjes Socialiste për Integrim, se në zgjedhjet parlamentare do të dalin forcë e parë. Këtë u a thënë edhe të rinjve të njësisë administrative nr. 2 në Tiranë. Mbështetjen e morën edhe nga ish kryetari i tyre, Ilir Meta. Të rinjt kanë ato ëndra të cilat i bëjnë të sakrifikojnë gjithçka për të ardhmen e tyre dhe të vendit të tyre dhe kanë atë idealizëm pa cilin një vend nuk mund të ndryshojë dhe nuk mund të ketë progres shoqëror. Ndërsa kandidatja për deputete e LSI-s, Kedi Mehmetaj, u shpreh se Lëvizja Socialiste për Integrim ka një program konkret i cili mbështet fuqishëm të rinjt në arsimim dhe në punësim. Por sipas saj, asnjëra nga këto nuk bëhet nëse u thiqen nga kokë fortësia apo arroganca. Prandaj ajo këmbgul në prezantimin e një modeli tjetër, atë të thjeshtësisë për të ecur përpara.